Vikingët kanë një reputacion si plaçkitës dhe vrasës të pamëshirshëm, të cilët lundronin në ujrat e akullta të detit Veriut, në kërkim të ndonjë fshati për ta plaçkitur. Në realitet, Vikingët ishin shumë më tepër se sa pushtues që kërcënonin me anë të shpatave. Ata ishin fermerë, ndërtues, detarë dhe eksplorues të suksesshëm. Me varkat gjata dhe të hapura, ata kaluan oqeanin e gjerë dhe zbuluan tokat të largëta shumë përpara europianëve të tjerë. Epoka e Vikingëve zgjati nga viti 790 deri në vitin 1066 pas Krishtit. Gjatë asaj kohe, Vikingët grumbulluan pasuri, fuqi dhe territor, ndërsa organizuan shoqërinë e tyre, persekutuan britanikët dhe zhvilluan mitologjinë e tyre komplekse. Ndoshta një nga arsyet pse Vikingët janë bërë kaq të njohur në kulturën e sotme, është se historia e tyre është e mbushur me personazhe të larmishëm si Erik Blodaxe, Bjorn Ironside, Ragnar Lothbrok, Erik the Red, Ivar the Boneless dhe Leif Erikson, të cilët kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë botërore. Gjatë kulmit të epokës Vikingëve, ata ishin një forcë për të marrë në konsiderat në historinë europiane. Kultura Vikingë ishte unike, sepse nuk ishte e lidhur me ndonjë vend dhe nuk kishte asnjë qeveri qendrore që sundonte mbi Vikingët. Edhe pse ata pushtuan tokat e huaja dhe kërkuan vende të pazbuluara, ata nuk u përpoqën të ndërtonin një perandori të bashkuar si romakët. E përbashkëta e tyre ishte se ata vinin nga rajoni skandinav, në atë që sot është Norvegjia, Finlanda, Suedia dhe Danimarka, dhe se ata flisnin një gjuhë të përbashkët. Aventurat e guximshme të Vikingëve u regjistruan në saga dhe kronika të mbledhura nga gojdhënat shekuj më vonë. Ndoshta ka pasur zbukurime për këto histori që janë treguar dhe mund të kenë errësuar faktet historike, por na kanë dhënë histori emocionuese të luftëtarëve heroinj dhe bëmat legjendare të forcës së tyre. Vikingët, me sa duket, kishin një epsh për aventura. Ata lundruan nga vendlindja e tyre në veri, drejt zonave bregdetare rreth Europës. Dhe duke bërë këtë, ata u tërhoqën ndaj pasurisë së kulturave europiane që ishin gati për t'u shfrytzuar. Në vitin 793, grabicit viking plaçkitën një manastir të pafuqishëm bregdetar në Lindë Sifame, i vendosur në ishujt britanik, duke nisur kështu epokën e Vikingëve. Lehtësia e bastisjes dhe pasuritë që ata plaçkitën u hapën oreksin Vikingëve. Shumë shpejt, ata e ndanë kohën mes kultivimit të tokës së tyre dhe lundrimit për të plaçkitur komunitetet bregdetare në Britani dhe më gjerë. Sagat e Vikingëve janë të mbushura me personazhe epike. Mes tyre është edhe Ragnar Lothbrok, një figurë që ka shkaktuar debate mes historianëve. Shumica e historianëve besojnë se Ragnar Lothbrok nuk ka ekzistuar me të vërtetë, por ishte një kombinimi njerëzve të tjerë të jetës reale. Lothbrok ishte personifikimi i një luftëtari me një emër të lezetshëm viking që i shkonte. Lothbrok nuk ishte mbiemri që ishte dhënë atij. Ky ishte një pseudonim që do të thoshte pantallona të ashpra, që zorse ishte një përshkrim që i kishte hije. Jo vetëm që pantallonat e tij ishin të ashpra, por Ragnar Lothbrok kishte pak vëmendje për shenjtërinë e objekteve dhe ndërtesave fetare. A i udhoqi bastisjet në kishat dhe manastiret në ishujt britanik dhe në Francë. Legenda thotë se a i madje sulmoi Parisin në vitin 825, duke lundruar me varkën e tij të gjatë për gjatë rjedhës e lumit nga bregu. Ragnar Lothbrok vdish me njëherë pas këthimit të tij nga Parisi. Një histori thotë se Lothbrok ju nështrua një sëmundje që mund të ketë marë gjatë uthtimeve të tij. Por ky nuk është një fund shumë heroik i historisë të tij. Një versioni i dytë i vdekjes së Lothbrok pretendon se Vikingu u kap nga një mbreti i Northumbrias dhe u hodh në një grop me gjarprinj. Duke vepruar kështu, mbreti i Northumbrias, Aella, do duhet përballej me zemërimin e djalit të Ragnar Lothbrok, që ishte Ivar the Boneless. Pavarësisht nga emri i tij, Ivar the Boneless ishte një luftëtar brutal dhe dinak. Ishte i varja i që në vitin 865
udhoqi një pushtim masiv të njohur si ushtria e madhe pagane për të pushtuar Anglinë. Këtë herë, vikingët nuk ishin të interesuar për një fushat shkatrimi dhe grabitje. Ata donin të krijonin një vend banim në ishujt britanik. Për një kohë të shkurtër, Ivaris u ndoi mbi Anglinë. Ai u përpoq ndërmjetësonte paqen duke bashkuar disa fiset anglisë, por gjithashtu krijoi kaos duke vrarë tre mbretër anglesë. Pas ekzekutimit të mbretit Edmund të Anglisë lindore, Ivar the Boneless ju rikthye plaçkitjeve. Por ai ndryshoi rrjedhën e vikingëve, duke i kthyer ata nga sulmues në kolonizues. Ivar the Boneless nuk ishte djali i vetëm i Ragnar Lothbrok që ndikoi në historinë europiane. Një djalë tjetër, Bjorn Ironside, u bë mbreti i Suedis dhe themeloi një dinasti që mbajti fronin për disa breza. Megjithatë, her pas here, ai linte më njan kur orën e tij për të bërë atë që vikingët bënin më mirë: bastisjen dhe plaçkitjen e fshatrave. Bjorn Ironside mori famë pasi ai sulmoi fshatrat përgjatë brigjeve franceze dhe spanjolle dhe lundroi në përngushtisat e Gjilbretarit në vitin 860 për të rrethuar Mesdheun. Bjorn mund të ketë qenë mbreti viking i Suedis, por mbreti i parë i vërtet i Norvegjisë ishte një tjetër luftëtar viking i quajtur Harald Fairhair. Gjatë mbretërimit të tij, i cili zgjati nga viti 872 deri në 930, Harald Fairhair bashkoi disa mbretëri të vogla vikinge në sundimin e tij. Historia është e ndarë në vlerësimin e saj të Fairhair. Disa rëfime thonë se ai ishte i drejtë dhe ndihmoi për të hedhur themelet e vendit. Të tjerë thonë se ai ishte i dhunshëm dhe i dërgoi me forcë kolonizatorët në Islandën e sapo zbuluar. Megjithatë, Harald konsiderohet jetë babai i Norvegjisë. Ai ishte gjithashtu babai i disa djemve, mes tyre Erik Blodex dhe Hakon the Good. Pas vdekjes së Harald Fairhair, djali i tij, Erik Blodex, mori fronin, por jo pa dhunë dhe gjakderdhje. Sipas legjendës, Eriku i pamëshirshëm dhe barbar vrau vëllezrit e tij, të cilët sfiduan pretendimin e tij për fronin. Vetëm një vëlla, Hakon the Good, mbeti pa dëmtuar dhe përfundimisht vuri kurorën, ndërsa Eriku u largua nga Norvegjia për të krijuar një vend banim në York, në ishujt britanik. Nga atje, ai sulmoi fshatrat bregdetar në Skoci dhe Irlandë. Gjatë mbretërimit të Harald Fairhair, familja e Egil Skallagrimson u largua nga Norvegjia dhe u vendos në Islandë. Atje, në vitin 910, lindi Egil Skallagrimson. Megjithse Egil ishte një luftëtar i ashpër viking, ai ishte gjithashtu një nga poetët më të mëdhenj skandinav të epokës së vikingëve. Ai shkroi disa lloj poemash epike të quajtur Skalds, të cilat u shkruan për të mburrur përbëmat dhe veprat e guximshme të dikujt. Këto poema shërbyen si një shënim gojor i betejave dhe ngjarjeve të tjera historike për vikingët. Në vitin 960, mbreti danez Harald Bluetooth, pas të cilit është quajtur teknologjia jonë moderne me val, mirëpriti në botë një djalë, i cili më vonë u bë i njohur si Swain Forkbeard. Sipas sagave të treguara për të, Swain mori fronin danez nga babai i tij. Por më një herë pas kësaj, ai u largua nga Danimarka për të udhëhequr një sulm në Londër. I njohur për mjekrën e tij të gjatë që u nda në dysh fal një çarje të thellë në mjekër, Swain Forkbeard dështoi në fushatën e tij kundër Londrës dhe u detyrua të rigrupohej në Skoci. Swain fillimisht u kthye në Danimark për të rimarr fronin, më pas nisi një sulm tjetër në Londër. Këtë herë, ai hasi pak rezistencë. Në ditën e Krishtlindjes në 1014, ai u kurorzua mbreti anglis, por vdiq vetëm 5 javë më vonë nga një rënje fatale nga kali. Swain Forkbeard është quajtur mbreti i harruar i Anglis. Ndërsa vikingët adhuronin koleksionin e tyre të perëndive pagane, krishterimi po përhapej në të gjithë Europën. Ishte e natyrshme që vikingët të takonin të krishterët që kërkonin t'i konvertonin fenë atyre. Kur tregtarët viking filluan të humbisnin biznesin ndaj tregtarëve të krishterë, shumë tregtarë viking
u detyruan të mbanin një kryq kur bënin biznes me tregtarët e krishterë. Por e zëvendësonin atë me çekiçin e Thorit pasi përfundonte marrëveshja. Disa viking, veçanërisht Olaf Tryggvason, ishin besimtar të flakt të krishterimit. Olaf, i sapo ardhur nga një mision plaçkitës në Angli në vitin 996, u kthye në Norvegji për të zbuluar se njerëzit ishin kthyer kundër sundimtarit të tyre, Jarl Hakon. Olaf ju bashkua rebelimit, ngriti një ushtri dhe mundi lehtësisht Hakon dhe mori fronin për vete. Ky veprim e bëri Olaf mbretin e parë të krishterë të Norvegjisë, dhe ai e përdori pozicionin e tij të ri për ta kthyer popullin e tij në të krishterë me çdo mjet të mundshëm, duke përfshirë torturat, rrahjet, dëbimet dhe vrasjet. Mbreti Olaf nuk ishte i kënaqur që vetëm Norvegjia të bëhej një kombi krishter. Ai provoi për hapjen e krishterimit në Island dhe Groenland gjithashtu. Megjithatë, ai hasi një pengesë në përpjekjet e tij për konvertim feje në këto vende. Pa shkuar vet atje, ai nuk mund të përdorte frikën dhe dhunën për të konvertuar popullsin. Ai duhej të gjente një mënyrë tjetër. Në vitin 997, djali i Erikut Kuq, Leif Eriksson, vizitoi Norvegjinë dhe shërbeu si një përfaqësues i mbretit. Olaf mori vikingun e ri në krahun e tij. Ai e bindi atë, përqafonte krishterimin dhe ta përhapte atë në vendbanimet vikinge në Island dhe Groenland. Mbreti i Norvegjisë me përkufizimin si sundimtari i fundit i madh viking ishte Harald Sigurdsson, i cili quhej Harald Hardrada, një pseudonim që do të thotë sundimtari i fort. Harald Hardrada ishte ambicioz dhe i zgjuar. Ai udhtoi në Jeruzalem dhe Konstantinopoj dhe në disa vende të tjera të Evropës. Përveç pasurisë, ai mblodhi njohuri për botën. Pas kthimit në Norvegji, ai u angazhua në luftë me Danimarkën, derisa si shumë nga vikingët e mëdhenj para tij, i hodhi syt nga ishujt britanik. Edward, rrëfimtari anglis, vdiq pa lënë një trashëgimtar dhe Harald ishte një nga njerëzit e shumtë që u përpoqën të pretendonin titullin. Kur ai nuk e mori atë, Harald luftoi për të. Ai u takua me mbretin e ri, Harald Godwinson, në fushën e betejës në vitin 1066. Harald Hardrada u qellua me një shigjet në qaf, duke bërë kështu që Godwinson siguronte fitoren. Megjithatë, Godwinson kishte pak kohë për të shijuar fitoren e tij. Vetëm disa javë më vonë, ai u mund në betejën e Hastings nga William pushtuesi. Epoka e vikingëve ishte një kohë zbulimi dhe zgjerimi, por ky përparim u shoqërua me luftë, brutalitet dhe dhunë. Reputacioni i vikingëve për barbarinë ishte i merituar, por nuk e tregon të gjithë historinë. Ndërsa bastisja dhe plaçkitja ishin aktivitetet zakonshme për vikingët, ata ishin gjithashtu detar ekspert, eksplorues dhe lundërtar që kolonizuan Islandën dhe Grenlandën. Bëmat e tyre, veçanërisht në Angli dhe më pas në Europë, ndryshuan përgjithmonë historinë perëndimore. Etja e tyre për gjak dhe aventura i shtoi legjendat e tyre dhe i shtyu vikingët e dikurshëm në heronjtë e sotëm të popkulturës.